politika nuk e mbështet SPAK-un sepse është politika e inkriminuar. Po pra, patjetër. Po do ishte politika e pastër, patjetër. Po do ishte politika e pastër. Patjetër. Politika duhet të ishte interesuar që SPAK-u, si një shtëpi e re, si një familje e re, duhet të mendonte politika si ta kompletojmë këtë shtëpinë e re. Po pra. Me infrastrukturën, me kapacitetet njerëzore, me atë sektorin e analizës, me kapacitetet teknike, teknologjinë, mjetet e teknikat e hetimit, në mënyrë që të funksiononte qartasi për ta mbrojtur pushtetin e kujtdo force politike që do ishte. Qëllimin vetvete i politikës nuk është për të ngritur institucione rentabel, që të bëjnë punë të mirë, që të bëjnë punë të fisshme, që bëjnë punë me integritet për ta goditur kriminalitetin dhe për ta mbrojtur shoqërinë shqiptare. Ata politika duan partner për ta vjedhur Shqipërinë. Dhe ndaj është ki kontradiksion midis organeve drejtësisë re dhe politikës. Madje politika është bërë pishman pse e ka krijuar. Po pra, dhe kanë thënë hapur. Ky është një alarm që duhet ta dëgjojnë mirë shqiptarët në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Kemi një politikë të kalbur që nuk mendon për popullin dhe nuk mendon për drejtësinë. Një shtet që s'ka drejtësi nuk ka të ardhme. Një shtet që s'ka arsim nuk ka të ardhme. Pra ka vajtur drejtësia është bërë paralele me arsimin. Drejtësia ka qenë domosdoshme shumë vite më përpara dhe shekuj përpara. Të drejtat zakonore në Shqipëri, kanunët e Lek Dugagjinit dhe Skënderbeut ishin të rrepta pikërisht sepse nuk kishte kështu institucionesh për t'i zbatuar. Ju e keni lexuar dhe e keni dhënë provim. Unë i kam lexuar dhe i kam përjetuar se jam rritur në trevat e Malësisë. Por ka një kontradiksion shumë të madh. Ndaj dhe shoqëria shqiptare ka nevojë për reflektim. Këtë politikë të kalbur, këtë politikë të krymbur, këtë politikë të pasionuar pas zgjedhjeve dhe korrupsionit, këtë politikë që bashkëpunon çdo ditë me grupet kriminale, duhet ta shkërmoqi vetëm vota e qytetarëve. Në mënyrë që të futemi në një start të ri, sepse me të vërtet kanë shqetësimet. Ata e kanë shqetësim. SPAK-u ka shqetësim. Me të vërtet ne themi që jeni të paguar mirë, merrni rrogat 6.000 euro. Po që vlerë ka? Po, i ministër nuk i mjafton rroga. Pasi i fare i ka rroga. Firmos tendra edhe vjedh 100 milion euro dhe i kemi në burg për sterizim. Pra, që të mos kalojmë, të kërkoj ndjes, Andi, të kërkoj ndjes, po unë këtë nuk e bëj si pjesë të asaj që ju më prezentohet edhe si kandidat për deputet. Më dhem sepse ne kemi sakrifikuar rinin tonë, moshën tonë, më të artë, në luftë kundër krimit. Dhe tani, babaxhanët e politikës bëhen partner me krimin. Shiko çfarë ngel, ka një pjesë, atëherë nuk e di se regjia mund ta nxjerrë një herë pjesën e parë me foto. Përse policia e shtetit nuk referon veprat penale? Ka ulje, jo niveli ulët. Ende të ngelet problematike, numri i ulët i referimeve në institucione publike. Përfshir policinë e shtetit në lidhje me veprat penale në kuadër të korrupsionit dhe krimit organizuar. Ta them. Tani pse ndodh kështu? Këtë do ta ndaj me dy fjali. Reforma në policinë e shtetit dhe pse u trumpetua me të madhe dhe pse bën ndryshime të ligjit të policisë së shtetit, sapo filloi reforma me atë sloganin e famshëm gjenerata e vjetër të largohet dhe të vi gjenerata re, kur mbritën tek departamentet e drejtorisë përgjithshme s'pati asnjë ndryshim. Atje konvergojnë rrjetet e informacionit te departamenti i hetimit krimit. Atje drejtorinë e përgjithshme nuk u ndryshuan fare. Pse nuk u ndryshuan? Shiko, e thot me të madhe SPAK-u, nuk kemi luftë kundër krimit organizuar, nuk kemi referime të vepra penale, të krimit ekonomik, të korrupsionit, të trafiqeve, s'kemi referime. Ende vazhdojnë nivelet ulta, sepse askush nuk bën analizë në drejtorinë e përgjithshme, cilat janë indikatorët, cila niveli i referimeve, të krimit organizuar, të korrupsionit. Madje edhe Agjencia e Inteligjencës Financiare në Ministrinë e Financave, ose ish drejtoria e famshme e luftës kundër pastrimit të parave, nuk funksionon fare. Nuk ka referime. Në Shqipëri gëlojnë kullat nga 50 kaçe. Ku vijnë parat? Ato nuk janë rezultati kërkesë ofertës në Shqipëri, se nuk kemi kaq miliardierë këtu që të frekuentojnë vila e Gerdaqela. Problemi qëndron që ne e dim shumë mirë, e di dhe populli që këtu pastron para. Po ku është Agjencia e Inteligjencës së pastrimit parave, luftës kundër pastrimit parave, të produkteve të veprës penale? Ku është drejtoria e përgjithshme e policisë
Departamenti i hetimit krimit. Krimit ekonomik, financiar. Unë do tani më lindë drejta të ju bëni pyetje. Dini ju ndonjë koncesion? Dini ju ndonjë tender që të jetë hetuar nga Drejtoria e Luftës kundër krimit ekonomik o financiar? Dini ju që të ketë një raport për cilësinë e punimeve? E dini ju që mbaron rruga sot dhe prishet nesër? S'ka lodot. Pse ndodhin këto? Sepse janë të predispozuar të gjithë. Madje shkelën me të rënda është bërë ministri, ka një përplasje të madhe midis ministrit brendshëm dhe drejtorit përgjithshëm të policisë. Unë nuk besoj që nëse do ta mbrin deri me datën 11 kur bën zgjedhjet pas zgjatëve, njëri o tjetri s'do të jenë. Sepse ka një shkelje të kompetencave, ndërthurje të kompetencave. Ministri i brendshëm mbledh shefat e komisariatit dhe ju jep urdhër për t'u atashuar pranë shtabeve të Partisë Socialiste dhe të qeverisë. Jashtë të kompetencave. Si mbledh drejtori i përgjithshëm, i mbledh ministri i brendshëm. Kjo nuk duhet lejuar. Sado një zyrtar i lartë i policisë shtetit nuk duhet pranojë që oficerët e tij që drejtojnë policinë nëpër bashki apo nëpër qargje të bëhen pjesë e shtabeve elektorale. Të bëhen pjesë e masakrës elektorale, dhe të bëhen pjesë e grupeve kriminale që mbështesin një parti apo një parti tjetër. Cila do qoftë partia që kërkon të instalojë këtë lloj regjimi. Shiko, nëse bësh ministër ose bësh drejtori i përgjithshëm i policisë, duhet të heqish dorë nga të qenit ushtar partie. Unë kam denoncuar të dy qeveritë, duke qenë drejtor, policia dhe drejtori i përgjithshëm. Pse? Nuk më pëlqen, nuk e pranoj. Unë nuk shkel në rast kalbur. Nëse po të kisha shkel në rast kalbur, do kisha frikë ta kundërshtoj qeverinë time. Po pse do të ndodhë kjo me drejtorin? Jemi në vitin 2025. Drejtori i përgjithshëm i policisë ka mbritur majat e profesionit të cilin ka zgjedhur. Dhe në atë maj do të mbrojë varësit që janë në luftë kundër krimit dhe do të ndëshkojë varësit që janë pjesë e krimit. Kjo nuk do të ndodhë. Por drejtori i përgjithshëm i policisë ka 5 ose 6 departamente në drejtorinë e përgjithshme. Ata janë të detyruar që për çdo javë, për çdo muaj, për çdo 3 muaj, duhet bëjnë analizat hollësishme të ecurisë së luftës kundër kriminalitetit, duke këmbgulur tek fenomenet që gryen shoqërinë shqiptare. Dhe fenomenet kryesore që gryen shoqërinë shqiptare janë lufta kundër krimit ekonomik e financiar, pastrimit të produktive veprës penale dhe luftë pa kompromis kundër grupeve të strukturar kriminale për ndaj jetës persone. Vetëm atëherë kemi një Shqipëri të sigurt. Mirë, faleminderit Prençi. Të kalojmë këtë çështje tjetër, nëse diçka përshtuar në raport me SPAK-un apo kjo ngjelet për të ruajtur standarde profesionale, do duhet mbështetja. Do të mbështetja e gjitha krave dhe fatkeqësisht kërkohet nga kjo politikë që ata po godosin më shumë, por shpresoj që në të ardhmen në afër do të ndryshojë edhe situata. Okej, mirë, ne do të kalojmë në një tjetër çështje. Shtapo një diskutim publik tashmë që disa pajisje të vendosura në kompanitë telefonike në Shqipëri, bëhet fjalë për rreth 7 pajisje, mund të kryejnë një lloj përgjimi dhe janë pajisje DPI, që janë Deep Packet Inspection, një sistem monitorimi për cilët ekspertët IT-s kanë shprehur shqetësime, i konsiderojnë sigurisht të rrezikshme, ne edhe nuk e dim fiks se për çfarë bëhet fjalë dhe kjo ndodh mbas mbylljes së TikTokut, një muaj para zgjedhjeve, koincidencë apo jo, nuk e di. Avokat, tani kemi kuadër ligjor dhe që janë këto pajisje tani nga informacionet që kemi? Me atë që kam dëgjuar nga ekspertët, se ata janë edhe njerëz të fuqës, mendoj që qeveria është nxituar me marrjen e këtyre pajisjeve, pasi mënyra e përdorimit të tyre mund të përbëjë një rrezik shumë të lartë për cënimin e drejtave dhe lirive individuale të çdo njeri prej nesh. Domethënë, Bashkimi Evropian dhe Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit ka një pafundësi vendimesh për të drejtat individuale të njerëzit dhe cënimin e tyre. Qeveria me marrjen e këtyre pajisjeve dhe me vullnetin për t'i përdorur ata kundër qytetarëve të saj, mund të marrë informacione shumë sensitive për secilin prej nesh. Dhe përdorimi i tyre nga persona të cilët janë të paautorizuar, nuk kanë një vendim gjykate, apo janë persona të cilët mund t'i përdorin si mjet shantazhi për secilin prej nesh nëse pas nesër, tregojnë që rrezikshmëria e tyre është në nivel të jashtëzakonshëm, edhe si të tilla qeveria shqiptare, e cila është qeveria e të gjithë neve, domethënë duhet të mbrojë interesat e të gjithë neve, do të jetë shumë i kujdesshëm në marrjen e tyre dhe në përdorimin e tyre. Domethënë sfida që ka bërë ose
shpenzimi që ka bërë dhe arsyeja që pretendohet se ka marrë për të mbyllur TikTokun për një veprim të panevojshëm që në fillesat e tij, domethënë. Mua më lë një shije shumë tjetër dhe dyshoj që kjo mbyllje e TikTokut mund të ketë qenë si sebeb për marrjen e këtyre pajisjeve. Kjo do ishte akoma më e frikshme, domethënë nëse qeveria për të justifikuar blerjen e këtyre pajisjeve ka pas nevojë për një politikë sociale, po them, siç është mbyllja e TikTokut, do ishte akoma shumë më rrezikshme dhe bën qeverinë fajtore në qëllimin dashakist që ka. Ju e mbani mend Edward Snowden, që është një nga elementet më të përfolur në gjithë botën lidhje me nxjerrjen e sekreteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sekreteve shtetërore. Çfarë deklaroi? Deklaroi që qeveria amerikane përgjonte qytetarët e saj. Domethënë nxorrin publik një të vërtet të tmerrshme që NCI duhet të dilte. NCI përgjonte dhe merrte informacionet e gjithë qytetarëve amerikanë. Edhe ai e bëri këtë, u quajtur tradhtie lart ndaj atëu, dhe sot është në azil politik në Rusi, në mos gaboj. Vetëm se nxori këto dëna sekrete që ruheshin nga Shteti Amerikan. Praktikisht blerja këtyre pajisjeve i jep mundësi shtetit shqiptar të përgjojë secilin prej nesh. Ne e dim që sot telefoni është bërë mjet i domosdoshëm për secilin prej nesh. Pavarësisht nga mosha, domethënë edhe prindërit e mi kanë telefonin me smartphone e gjithë me radhë, domethënë mjafton që i të kontrolloj secilin prej nesh me këto pajisje, të kontrolloj historinë se ku neve bëjmë të mundur lundrimin internet e gjitha me radhë, çfarë shikojmë, çfarë adresash shohim, i jep një burim të jashtëzakonshëm informacioni qeverisë shqiptare për të kuptuar veprimtarinë e secilit prej nesh. Dhe më e rënda akoma ishte që nëse këto pajisje do të bashkëlidheshin me pajisje të tjera, do përgjonin edhe telefonata, mesazhet e WhatsApp, sinjale gjitha me radhë. Që ato pajisje të tjera në vetvete duhet të bashkëlidhen me këtë pajisje DPI-n për të bërë të mundur enkriptimin e gjitha këtyre. Ka kuadër ligjor kjo për vendosje e këtyre DPI-ve? Fare nuk ka, nuk lejohet, pra se ajo edhe në drejtën komunitare, po edhe në drejtën drejtët e njeriut, pra çka çdo qytetar. Është shkelja e hapur e drejtës së njeriut, domethënë është haptazi. Nuk mundet ti të cënosh liritë e mia si qytetar për të më monitoruar më, pse do të monitorosh më? Kuadri ligjor shqiptar thotë monitorimi i bëhet vetëm me një vendim gjykate. Qofse ka një vendim gjykate, i drejtohet gjykatës me një vendim për të monitoruar mua, për të më përgjuar gjitha me radhë, atëherë do të ketë një arsye të fortë ligjore pse duhet ta bëj këtë. Edhe gjykata kur e miraton për një afat të caktuar 15 ditë thotë. Domethënë pas 15 ditëve prokurori duhet i drejtohet prapë gjykatës. Çdo 15 ditë, nuk është se merr një herë drejtën me vendim për të përgjuar dhe vazhdon. Po çdo 15 ditë duhet të drejtohet gjykatës. Dhe kjo është një element sigurie që mos të jetë organi shtetëror mos të jetë abuziv. Qeveria jon me blerjen e këtyre pajisjeve çka ka bërë tani? Ka marrë për sistemin e përgjimit dhe ka vënë gjithë qytetarëve. E vlerëson sot Indriti duhet përgjojë sot Indritin. Çfarë bën Indriti? Numrin e di, çfarë bën Indriti? Çfarë adresash ku lundron në internet, çfarë sheh, çfarë bën share, çfarë bën gjitha me radhë. Edhe ka thjesht. Ndaj po themi që këto veprime janë shumë të rrezikshme. Unë dyshoj, domethënë është që efekti social ose kërkesa për mbylljen e TikTokut ka ardhur si nevojë, domethënë si domosdoshmëri për t'i dhënë mundësi qeverisë për të blerë këto pajisje. Kuptova. Pjesë e patronazhimit. Po. Kush po na përgjon dhe kush duhet na përgjoj? Unë thash me një shprehje, pjesë e patronazhimit. Shqipëria dhe shqiptarët vinë nga një regjim totalitar 45 vjeçar që në çdo familje kishte një bashkëpunëtor të sigurimit shtetit. Pra, regjimi Enver Hoxhës e kishte të mbërthyer çdo familje shqiptare me bashkëpunëtorët. Dhe mësonte sigurimi i shtetit çfarë han në mjes, çfarë han në drek, çfarë han në darkë, sa bakti ke, gjithçka, nëpërmjet bashkëpunëtorëve që kishte. Ky regjim sot, që unë me të drejtë pas daljes së pajisjeve DPI, të cilat cënojnë në rënd liri dhe drejtat themelore të njeriut, unë e konsideroj regjim për faktin sepse nëpërmjet pajisjeve DPI,
qeveria shqiptare don të di çfarë bën kush në çdo moment, pra çdo familje, çdo individ, pra ku lundron, siç e tha zoti Sefa. Pra edhe çfarë program është ndjeki unë, edhe çfarë bisedash bëj unë, gjithçka. Por në fakt një sinjal e kemi marrë ne prej kohësh, një sinjal shqiptarët, po të tregomi të vëmendshëm. Në periudhën që u ngritën 2 satelit, Albania 1 dhe Albania 2. Albania 2, na tha kryeministri i Shqipërisë që me këto 2 satelit do të mësojmë gjithçka. Do monitorojmë sa... Do monitorojmë edhe kur mbjellin ashash, po edhe kur ka përmbytje dhe gjithçka. Dhe në çdo kohë Edhe kur ka ndërtime pa leje. Do kemi mesazhe, Edhe kur ka ndërtime pa ndërtime pa leje. leje. Faktikisht kanë kaluar rreth 3 vite mos gabohem dhe asnjë imazh nuk është sjell nga satelitet. Pra, kryeministri ka pas me largëhedhje. Unë do ngrej satelitet për këto fenomene të ngrohjes globale, të përmbytjeve të zjarreve etj, ndërtimet pa leje, kultivimin e ashashit, por ne nuk kemi njohur. Ministria e Mbrojtjes nuk ka marrë asnjë imazh, pak nuk e ka bërë të njohur për publikun, as kryeministri s'ka bërë të njohur. Pra kryeministri ka pas në program variantin turk, që opozita turke është e monitoruar në mjes drekdark dhe arrestime masive për të goditur opozitën. Prandaj dhe thash është pjesë e patronazhimit, edhe pajisjet DPI, sepse i kanë vendosur për të patur të monitoruar në mjes drekdark çdo shqiptar që është kundra regjimit. Unë kështu e lexoj. Por ka dhe i diçka tjetër. 2 vite më parë, kur ranë disa sisteme, ne akuzuam iranianët. Thamë është një ndërhyrje e jashtme. Më pas u vërtetua që ndërhyrja ishte e brendshme, drejtori i IT-s, në drejtorinë e përgjithshme të policisë dhe ministrit të brendshme, kishte futur USB. USB, e vodhi sistemi. Pse u vodh? Sepse sistemi kishte disa provat pa kontestueshme të hyrjes dhe dalje në Republikën e Shqipërisë të disa personave që ishin të akuzuar për ziprakën dhe për disa çështje sensitive në drejtsinë shqiptare. Edhe kjo ka një domethënie të madhe. Dhe ku e lidh unë? Fill pas kësaj u tha që qeveria shqiptare tashmë është e detyruar që të ngrejë një sistem për mbrojtjen e sistemeve. Dhe rezulton që nuk është ngritur sistemi. Janë dhënë disa milionerë, nuk e di se sa ka shkuar shifra që ja dhënë qeveria shqiptare për akshin. Po sistem për mbrojtjen e sistemeve nuk ka, sepse u hakeruan dosjet e SPAK-ut. Ka ngritur një strukturë që quhet Accent. Po, se çka një aty do dalim. Pra çka do të thotë që Access. pra nuk ka ngritur sistem për mbrojtjen e sistemeve për qenë sigurt shteti shqiptar për të mos u cenuar rendi dhe siguria kombëtare e Shqipërisë, por çfarë ka bërë? Ka ngritur një sistem me pajisje DPI për të përgjuar çdo person që don qeveria shqiptare, që i ka me databezin përkatës. Dhe kjo të çon atje tek regjimi i cili cënon liritë dhe drejtat themelore të gjithkujt që është kundra partisë të pushtetit. Ndërkohë kolegu Ferdinand Dervishi sot ka njoftuar që ka depozituar në SPAK, thot, në funksion të gazetari një kallëzim penal për përgjegjësitë e ndërhyrjes në sistemin TIMS të datat 2 dhe 3 gusht të vitit 2023. Pra me sa duket, Ore, dakor, në vjet në lëvizje. po e ka denoncuar, por jo më larg se para 5 ditësh, ndoshta kanë kaluar 6 ose 7, Tumori Pandeur, drejtori i IT-s. Në qartë. Çka do të thotë që është provuar Ndërhyrja, po. ndërhyrja. Pra nuk kemi më dyshime. persona që kanë Pra nuk ndërhyrë. kemi më dyshime. Kemi fajsi, se është mori Pandeur. Edhe Fajsia përfundon kur të morë vendimin e formës prerë, por është kalkuluar që kemi përgjegjësi të drejtë për drejtë të ndërhyrjes në sisteme. Mi po atje nuk ka qenë vetëm hyrje të dalet në Shqipëri sistemi TIMS. Është cënuar Gjithë informacioni. gjithë rriti informacionit të shërbimit informativ shtetëror të policisë shtetit, madje është tentuar për të marrë edhe rriti i punës operative dhe i bashkëpunëtorëve të policisë shtetit dhe dosjeve të procedimit. Çka do të thotë që Ishte shumë e kjo rëndë. është shumë e rëndë. Po tani përdorimi i këtyre pajisjeve që të shkojmë atje nuk cënon vetëm liritë drejtat themelore të shqiptarëve. Se kjo do ishte se ne jemi mësuar të kemi drejta. Se ne e kanë dhënuar gjithmonë drejtat, se ne në regjime po jetojmë. Problemi qëndron që cënohet siguria kombëtare, se ne po dalim lakuriç përpara hakerusëve të huaj, se kemi bashkëpunëtor brenda, se nuk mban përgjegjësi askush tek akshi,